Ministria e Planifikimit Hapësinor djen dau grante për disa nga komunat e Kosovës, për angazhimin e tyre në fushatën ta pastrojmë Kosovën. Edhe komuna e Ferizajt ishte fituese e një granti të tillë, në vlerë prej 150.000 eurosh. Drejtori i shërbimeve publike dhe emergjencës në Ferizaj, Arben Halili, tha se komuna e Ferizajt është përzgjedhur ndër komunat me vlerësimin më të lartë dhe më të suksesshëm në Kosovë në eliminimin e deponive ilegale të mbeturinave, si dhe kontribuesja më e suksesshme e cila ka punuar në mbrojtjen e ambientit. E dini se ne si qeveri aktuale në këtë rast e komunës e Ferizajt, që nga marrja e mandatit në vazhdimësi e kemi pas prioritet mjedisin, duke u nisë nga platforma kryetare të Aliu, dhe që nga i moment kemi marrë aktivitetet e tila për eliminimin e deponive të ndryshme, qoftë inerte, qoftë atyre të anvisërisë apo edhe urbane, me qëllim që ambientit jetë më i pastër. Kjo punë e jona u shpërbly dje me një grant të fituar në vlerë për 150 euro, mirë po kjo çmim i fituar ju shkon gjithë atyre të cilët kanë ndihmuar në eliminimin e gjithë atyre deponive që janë në për qytet dhe në fshatat të ndryshëm. Duke i falendruar ndërmarrjet publike, shkollat, institucionet e ndryshme, qoftë ato fetare, pastaj policinë, FSK-n, OJQ-t, grupet rinore, avonetin këtë rast, dhe gjithë ata që në çfarë do mënyre kanë ndihmuar në eliminimin e këtyre deponive. Drejtori Halili u shpreh se ky çmim u dedikohet më së shumti punëtorve të kompanisë Pastërtia, por thot se me këto 150.000 euro të fituara, kanë në plan të blejnë pajisje, por jo edhe për paga. Ky grant nuk do të shkon paga, do të shkon ndihmë kompanive edhe sektorit mjedisit, për shkak se kemi nevojë për intervenime të tilla. Megjithatë, se kanë merituar një çmim, pikërisht janë ata, sepse kanë qenë të parët të cilët janë ballafaçu me këto mbeturina. Ta keni parasysh lloj-lloj mbeturina të ndryshme të cilat ne i hudhim, ndërsa ata janë të me një farë mënyre të obliguar që të mbledhin gjithë ato mbeturina. Kështu që me një farë mënyre ky çmim i dedikohet pikërisht atyre punëtorëve të cilët janë ballafaçu drejt për drejt me mbeturina të cilat kanë qenë anë kënd territorit të komunës Ferizajt, e që ndoshta janë ngrumbulluar me vite, por që tani si që potencova dikon bini 160 deponit të tirave që janë eliminat. Po, për në farë mënyre të dasi në poga jo, për në farë mënyre do të shkojnë të mjetë? Po, kanë mundësi në aspektin teknik, makineri, apo edhe si që përmena në sektorin mjedisit, ne si komunë, krijim në hapësirave gjelbrume, po me gjithatë nuk është definitive, sepse ne si qeveri në bashkëpunim me kryetarin, prioritetet e kryetarit pasaj do të definohen se ku do shkojnë këto mjete saksisht. Çfarë gjendja e kompanive publike? Dhe të më thonë, nuk e kemi bashkë mirë, me gjithatë kapacitetet të cilat i kanë pas, në këtë rast, e kanë donë maksimumin, e di që jemi në hak të tyre për shkak, ndoshta që s'kemi pas mundësi t'ju ndihmoj më shumë, kuptimin në aspektin makinerive teknike, me gjithatë, unë i falenderojmë publikisht, njëjtën kohë gatishmëria e kryetarit për të ndihmuar ndërmarrjet publike është shumë e madhe, kështu që po besojmë që do të ndihmojnë të ardhmen. Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor dje kanë ndarë një buxhet prej 1.2 milion eurosh për komunat fituese të aksionit Ta Pastrojmë Kosovën, aksion ky i cili kishte zgjatur 3 muaj. Përfitues të këtij granti janë edhe Gjakova, Kamenica dhe Vushtria, ndërsa me nga 100.000 euro janë komunat Drenas, Gjilan, Prishtin, Obileq, Suarek dhe Viti. Në ceremoninë ndarjes së këtyre granteve, u bë ditur se gjatë fushatës të pastrimit janë larguar mbi 900 deponi ilegale të mbeturinave në tërë territorin e Kosovës.